Mirëmëngjes, mirëmëngjes të dashur virgjëresha, do bëjmë një mesazh për ju dhe mesazhi juaj është 6 të zjarrit. E, në përgjithësi kjo letër thotë njihu me fitoren, fitorja është aty afër, do ta ndjesh suksesin e, së shpejti në gjithë ato çfarë ke bërë apo çfarë ke dëshiruar. Je në një moment kur mund të marrësh njohje, respekt ose vërtet arritje të rëndësishme të dashur virgjëreshë. Është koha të pranosh duartrokitjet që ke fituar me punë të ndershme, pa ndjerë, ë, pa u ndjerë, më vjen keq, më vjen turp, frikë e këto gjëra. E, mos harro, suksesi i vërtetë është at at ai sukses që ndan me të tjerët dhe që e, e, mbetet i lidhur me zemrën tënde të pastër. Të fton absolutisht të ndihesh për krenare për gjërat që ke bërë e, apo që ke ndërtuar, duke qenë gjithmonë në përputhje me vlerat dhe integritetin tënd. Shpeshherë kur e, fitojmë, arrijmë një një, të them, sukses, famë, e, aty ku duam vërtet të jemi, sikur pak mbushemi, ë, krenari më tepër se ç'duhet. Nëse nuk i përmbahemi këtyre gjërave, rrezikon të zgjasim në krenari të verbër ose në nevojën për miratim të jashtëm gjithmonë, çfarëdo që të bëjmë, aman të na duartrokasin, aman të të themi të thonë që jemi të mirë, kemi bërë, ë, dhe kjo është paksa. Dhe mund të fillosh të marrësh, të masësh vlerën tënde sipas lavdërive me që merr, jo sipas asaj që ndjen brenda vetes. Mund të ndihesh bosh sapo zhurma e suksesit të shterojë. Dhe kjo është ajo e frikshme. Të dashur, duhet të jemi gjithmonë me këmbë në tokë, sado të marrim lavdata, e, atë pas shpine, bravo ju qoftë, e, duhet të jemi ne të kënaqur brenda dhe të qëndrojmë të tillë, ngaqë ajo dëshira e, e pranimit nga jashtë apo duartrokitjeve nga jashtë mund të rrezikojë që të boshatisemi brenda dhe gjithmonë të punojmë për duartrokitjet e të tjerëve. Në fakt, në një farë mënyrë mund të humbasësh lidhjet e sinqerta nëse suksesi të bën të ndash nga përulësia dhe nga zemra jote njerëzore. Të kujton të kujton që Suksesi më i bukur është ai që të lidh edhe më shumë me veten tënde dhe me ata që ecin pranë teje, të dashur virgjëreshë, kujdes në suksesin që do arrini, të vazhdoni të jeni ata apo ato që jeni që keni qenë gjithmonë.